Të nderuar dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Ju përshëndes përzemërsisht, duke uruar që kjo ditë ju fal shumë çka në mbarsinë tuaj. Në këtë moment edhe dielli po na përshëndet pas ditëve me shi, ka nxjerr kokën me sareve të përçara. Shpresojmë të kemi një ditë të mbar në të gjitha drejtimet. Sot studio ime është e mbushur me vajza, mësuese, të cilat secila prej tyre kanë aktivitetin e tyre shumë të bukur, artistik, muzikor, por që i bashkon edhe veprimtarit që ata organizojnë. E në qendër është shkolla Atë Gjon Karma në Gurtëzi dhe mësuesja e muzikës, e cila është e pranishme sot në studio, zonja Emona Kraja, e cila është edhe instrumentiste. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Mirëdita dhe faleminderit për ftesën. Është shumë kënaqësi, keni ardhur së bashku me nxënëset tuaja. Së bashku në këtë studio jemi dhe me Megi Frokun, është instrumentiste, flautiste. Mirëmëngjes, Megi. Mirëmëngjes. Angela Roku është dhe me shoqen e saj Megi Hila, nxënëse në shkollën Atë Gjon Karma. Megi është edhe presidente? Angela ne kemi edhe presidente në shkollës. Angela, po. E cila kemi partnerën e fortë për aktivitetet e shkollës. Së bashku me nxënësit e tjerë së bashku. Në fakt, Emona, është bukur të ndodhesh mes nxënësve, besoj se ato të frymëzojnë për të realizuar edhe veprimtari. Është e vërtetë, sidomos kur je me nxënësa që janë artëdashësa, që kjo pikë është një pikë që e du shumë, si më thanë të fëmijët, edhe bashkëpunojmë me një përkujdesje shumë të madhe. Besoj se ditët që kaluan, por edhe përgjatë gjithë kohës dhe vitit keni organizuar aktivitete, sipas informacioneve që unë kam, apo jo, Angela? Po, patjetër, janë organizuar mjaft aktivitete të bukura dhe madje edhe risi në shkollën tonë, ku ndërto mund të përmendim aktivitetin e fundit, i cili ishte ai festave të nëntorit, organizuar mjaft bukur, aktivitete të tjera, kemi pasur gjithashtu dhe flautistet që erdhën posaçërisht nga Tirana në disa qytete të zgjedhura, ku për komunën tonë ishte një privilegj, pasi që edhe një aktivitet i organizuar së pari. Apo jo, Megi? Po, patjetër që po. Kemi realizuar edhe mjaft aktivitete dhe konkurse tjera. Ja vlen për të përmendur aktiviteti i letërsisë, ku ka qenë prezent edhe profesori Vincenz Marko, ku ka qenë prezent aty për të na dëgjuar një nxënësi së bashku me krijimet tona dhe për të bërë një vlerësim, si dhe për të na sjellë ndërmend se sa e rëndësishme është gjuha jonë. Patjetër që ka pasur edhe konkurse mes shkollave, siç ka qenë ai historisë, si ato të volejbollit. Pra, një jetë artistike dhe kulturore, gjithanshme. Kjo e ka si thuash, e ka bërë më entuziast ritmin e zhvillimit të këtyre aktiviteteve, apo jo? Po, patjetër që po, shkolla jonë çdo vit më shumë po vjen që të jetë në rritje, duke krahasuar me aktivitetet që janë realizuar më përpara. Kjo falë për kujdesjes edhe për kushtimit më mësuesve, patjetër edhe dëshirës edhe nxënësve që kanë për të realizuar këto aktivitete. Pra, kur e organizoni këto aktivitete, nxënësit janë gjithë përfshirës, nuk janë të tërhequr, apo ja? Patjetër. Unë po flas, po përqendrohem te aktivitetet e mia artistike. Aty faktikisht përpiqemi që të aktivizojmë sa më shumë nxënës. Ato që kanë talent, por edhe ato që nuk kanë talent, mundohen të bëjnë pjesë të aktivitetit. Me diçka, marrin pjesë tek vallet, tek letërsia, edhe mundon t'i kena të gjithë përfshim. Por në këtë studio është edhe një flautiste, e cila nuk është e panjohur, sepse ka ardhur, siç e tha edhe Angela, së bashku me grupin e flautisteve nga Akademia e Arteve, Universiteti e Arteve, është Megi Froku. Megi ka ardhur edhe një herë tjetër në studio, por ardhja në një koncert të veçantë në shkollën Atë Gjon Karma, besoj se ka qenë diçka e bukur, apo ja? Po, paktën për mua, ka qenë diçka shumë e bukur, ishin shumë mirë prica, edhe u habita faktikisht se në krahasim me qytete tjera,
ishin shumë më të përfshim, më të interesum, e po me që edhe nxënësit e pëlqynin shumë, do me thonë, pjesë që kena zgjell. Mësuesja është flautiste, e Mona. Po, nisha uraliste që këto të vinin pranë nesh. Jo rastisht ato erdhen në shkollën tuaj dhe këto bashkëpunime natyrisht kanë frutet e tyre, apo jo? Si u duk koncerti? Ishte me të vërtet kënaqësi nga ana jonë për dëgju muzikë klasike nga studentat më të talentuar të Tiranës. Edhe siç e tha edhe Megi, na kanë shumë përfshim edhe e kena dëgju me interesin më të madh. Megi, në fakt me mësuese e Monën ke përsëri një lidhje të hershme, sepse për një periudhë ke qenë nxënësja e mësuese e Monës, e më pas vazhdojnë lidhjet e tjera, ndërkohë që profesoresha që ka ardhur së bashku me grupin e flautistëve ishte profesoresha e mësuese e Monës, pra një lidhje Isha dhe një ish nxënëse asaj klase. Çfarë keni interpretuar? Atëherë kena zysha jeme faktikisht i ka përzell pjesë, ajo është marrë me organizimin e këtij koncertit. Ka përzell pjesë botnore, të huja, që janë si Quans, Teleman, por edhe pjesë shqiptare, si të Qezades, kena ra kur më vjen burri nga stani, Moje bukra moren, shumë pjesë lezetshme që Besoj se pas pak do të na interpretosh diçka në flaut, apo jo? Po. Në fakt, si ishte lidhja jote me flautin e hershme? Si ndikoi mësuese e Mona së bashku edhe me mësuesit e tjerë që ti të studioje flautin? Atëherë unë zishe Monën e kam taku bash vitin e parë që unë kam prek flautin për herë të parë. Pas keni Ka kënë zisha jeme e parë e flautit. Do me thonë, fillim krejt e kam për zisha Monës. Edhe pate një emocion, ose një frymëzim, ose një dashuri të shtuar ndoshta, sepse mësuesa luan një rol të veçantë, apo jo? Vërtet. Më pas, ti pas të mbarove shkollën artistike Preng Jakova, vazhdove studimet dhe vazhdon studimet në Akademinë e Arteve. Po, me zisha Zana Kuken. A mund të dëgjojmë një pjesë nga ty? Çfarë pjesë do luash? Atëherë, është një pjesë e suitës Bachut, si minor. Kësaj pjesë bashkë me disa tjera i kam ra në koncertin e fundit që e kena bën në Tiranë te Salla Qezadeja. Është një pjesë e shkurt. Po, shpresoj që t'i pëlqejë. Patjetër. Flauto është një instrument shumë i bukur, apo jo, mësuese e Mona? Po, patjetër. Një instrument i ëmbël. Në hershmërinë tuaj do flasim pak sa, sepse ju jeni vetë një instrumentiste dhe është bukur që të kesh një instrument në dorë. Patjetër. Atëherë? Minuet. Falenderoj shumë, tinguj shumë të bukur, madje do të quaja një interpretim mjaft
i arrir fraza të mbyllura bukur, një tingull i plot. Në mëngjes natyrisht e frymëzim, apo jo? Megi është e talentume dhe bile që në fillim unë e kam identifiku tingullin. Ka pas karakteristik një tingull të plot. Mja bukur. Aktiviteti ytë artistik Megi vazhdon përveç studimeve? Momentalisht, nga që ka kenë periudha e Covidit, nuk ka se jena marrë shumë me aktivitete, por tani mendojmë që këtë vit mu hapi fije më shumë. Gjë e bukur shumë. Ndërkohë që mësuese e Mona si instrumentiste natyrisht sot nuk e ka marrë flautin këtu në studio, por e ka instrumentin e saj. Patjetër, të pandashëm. Të pandashëm. Ndërkohë që krahas mësimit ke në dorë vazhdimisht edhe flautin. Patjetër. Mundohem të bëj bashkëpunime, pavarësisht se këto 2 vite për arsye të Covidit u mbyllën aktivitetet artistike, por deri para 2 viteve her pas here me grupe të vogla, ansambël dhomet, jemi mundu të bëjmë diçka. Edhe bashkëpunim, unë i vazhdoj ruj akoma bashkëpunimet e mia me profesorët e mi të Universitetit të Arteve. Gjë shumë e bukur, gjë që natyrisht këto lidhje nuk mund të humbasin, sepse muzika, arti bashkon njerëzit, apo jo? Patjetër. Në fakt, ke pasur aktivitete në vjushmërinë tuaj? Patjetër, kam pas aktivitete artistike, më thonë, për sa i përket më shumë në ansambël dhomet se sa në orkestër, sepse edhe këto të ne mungojnë, nuk kemi shumë orkestra. Por me muzikë dhe më thënë ansambël të cilat i kemi realizu pranë teatrit Migjeni, në Universitetin e Arteve, pranë sallës të tyre të koncerteve, diçka në për qytete. Ndërkohë që instrumenti i flautit është në hershmërinë tuaj, apo jo? Po, që e vogël. Dhe mendoni që edhe fëmijëve tuaj, ju keni një vajzë dhe një djalë, t'ju afroni këtë instrument ose muzikën? Në fakt vajzës kam dëshirë t'ja mësoj flautin, por që duhet, sepse vajza ime është 7 vjeç, është pak e vogël, dhe flauti, faleminderit, flauti mund të fillohet pas moshës 10 vjeçe, që të formohet pak dhe fëmia, pasi ka të frymëmarrjes. Ndërkohë që ju keni një aktivitet mjaft të bukur me nxënësit tuaj, sepse jeni mësuese në shkolla dhe ndërkohë që trokisni tek dëshirat e tyre dhe tek prirjet apo talentet që kanë fëmijët, apo jo? Po, atëherë me fëmijët e shkollës bëhet gjithmonë një punë, dhe më thënë në rang aktivitetesh shkollore, edhe kemi edhe bilbilat e vegjël, që edhe për atë mundohem që të përzgjedhë sa më shumë talenta, që të shfaqin veten e tyre, talentin e tyre. A ka shumë dëshira dhe, si thuash, qasje të bukura për të marrë pjesë dhe për të shfaqur pikërisht prirjet e tyre? Po. Sepse në përgjithësi aktiviteti juaj është në shkollat e fshatit, apo jo? Po, unë dhe më thënë kam disa shkolla, por sot jemi në alte shkolla e Gurit të Zia, John Karma. Aty dhe më thënë me të vërtet veri që ka shumë fëmijë të talentuar, edhe çdo klas i ka të paktën 2-3 vet që këndojnë dhe këndojnë bukur, këndojnë me vokal, me zë, me timbër, me gjithë elementet, më thonë, pavarësisht se mund të jenë edhe mosha të vogla, edhe interesi është i madh edhe i tyre edhe i prindërve. Por është edhe nuk mund të le pa përmend edhe stafin pedagogjik të shkollës së bashku me kryedrejtoreshën, të cilët mundohen që t'i mbështesin sa kena mundësi në aktivitete ku t'jene mujtun për më promovu dhe më thanë këto fëmijë. Gjë shumë e bukur, mbështetja, apo jo, Angela? Drejtoresha e shkollës për ne ka qenë është dhe do t'jetë mbështetja më e madhe. Ajo është Mirela Pietrani, ku gjej rastin që ta falenderoj shumë për gjithçka që bën për ne. Si lind një aktivitet? Një aktivitet në shkollën tonë lind
aq bukur, lind me aq emocion që në ditët e para ku fillojnë që të përzgjidhen ato materialet që do të interpretohen nga nxënësit e përzgjedhur. Mësuesat i kemi shumë artëdashës të gjithë, pa përjashtuar degët për të cilët ata kanë studiuar, të gjithë mundohen për ne, duan më të mirën, të dalë në pah më e mirë a shkollës sonë, duke ditur që edhe nxënësit janë shumë të mirë, pasi janë ata që kanë stërvitur ata vetë, nuk ishin si të dilnin ndryshe. Gja e bukur. Mek, ti ke marrë pjesë të një prej këtyre veprimtarive? Po, patjetër që po. Përmendim aktivitetin e fundit, e ati rastit të 28 nëntorit. Së bashku me Angelën kemi qenë prezentuese. Patjetër që kemi pasur një përkushtim të madh dhe jemi dedikuar shumë këtij aktiviteti, falëndime së mësuesve, veçanërisht të zgjidhjes sonë të muzikës. Kanë qenë shumë pjesëmarrës, nxënësit kanë qenë shumë të përkushtuar, janë realizuar këngë ata, interpretime, drama. Çfarë këngësh për shembull, sepse me shumë këngë dedikuara dhe tyre dhe dashurisë që kanë ndaj tij. Keni edhe instrumentist popullor? Ne kemi atje fëmijë që luajnë kitar. Po. Edhe po më kujtohet Laura, po ja përmend emrin. E përshëndesim Laurën. E cila gjithmonë në festat, aktivitetet që bëjmë ne, domethënë të ndryshme për festat e nëntorit, viti i ri, 7 marsi e me radhë, atë e kena me kitar. Gja shumë e bukur. Në fakt, shkolla juaj, Angela, ka një traditë shumë të hershme në zhvillimin e veprimtarive. Natyrisht fëmijët, nxënësit, sepse ju jeni tashmë të rritur në shkollën e mesme dhe nuk ju pëlqen të themi fëmijë, por nxënësit janë të përfshirë. Kjo është e rëndësishme, por shumë e rëndësishme është edhe ai motor që të ndes frymëzimin, mësuesit, mësuesja, apo ja? Po, patjetër. Të themi ai motori që ka ndezur frymëzimin tim personalisht që e vogël, ka qenë mësuesja ime e ndjerë, që është ndarë nga kjo jetë, Terezina Shtjefni. Ajo për mendimin tim në shkollën dhe në fshatin ku ndodhemi ne ka qenë një ikon, do të ishte pak ta quaja. Bazat e gjetura nga mësuesit e muzikës që vazhdojnë të vinë janë aq të forta të hedhura nga ajo mësuese. E vërtet. Unë personalisht kam gjetë baza me të vërtetë. Mësuesja Terezina Shtjefni ka bërë të pamundurën, në më të mirën e mundshme që mësuesit që vazhdojnë me na gjetë në këtë gjendje që na jena. Këto dua të përmend një aktivitet në rang kombëtar, e cila ishte diçka e parë për ne. Unë personalisht kam qenë fëmija së kohe në vitin 2015, ku shkolla jonë përfaqësoi në festivalin folklorik Argjirofest On të 2015-s në Kalan e Gjirokastrës dhe gjithashtu vlerësuam me një çmim. Gjë shumë e bukur, apo jo? Patjetër, është diçka që ne të grupit të muzikës e mbajmë mend unë personalisht në memorien time metet dhe do të metet si diçka e paharrume. Në fakt, me mësueset dhe grupin artistik ju keni realizuar aktivitete shumë të bukura në hershmëri dhe është gjë shumë e bukur që këto aktivitete ruhen përsëri dhe vazhdojnë e pasurohen. Më kujtohet një veprimtari që ju keni organizuar shkolla juaj dhe me veshje kombëtare, në mos gaboj drejtoresha që keni sot e ka prezantuar këtë një prej këtyre është programeve. mjaft e saktë, drejtoresha jonë Mirela Pietrani ka qenë prezantuesja e atij aktiviteti me veshjet tipike tradicionale të krahinës sonë të Zadrimës. Sa rëndësishme është që të ruhen këto elementet autentik të zonës nëpërmjet veprimtarive të tilla, apo jo? E vërtet. Dhe ne mundohena për me shfaq traditës e zonës tyne në aktivitetet, sidomos në aktivitetet kombëtare si që janë festat e nëntorit, që dikush mund t'i sjellin dhe nga shtëpia vet, i ka trujtur nga një gjyshe dhe i vesh ato veshjet
tradicionale të hershme. Shumë gjë interesante që tradita të ruhen dhe madje me aktivitete të pasurohet transmetohen. Po ata më të vegjëlit marrin pjesë? Po, Sepse shkolla juaj është shkollë nga klasa e parë, Deri në klasën e 12. deri tek e 12-ta. Po. I përfshini ato? Patjetër. Unë mundohem, domethënë që nga klasa parë të gjej talentet, edhe të marrë dhe të promovohen nga aktivitetet e shkollës. Kjo gjë madje ju jep krah dhe ju jep besim, apo jo? Patjetër, sepse ato janë filizat në rritje tashmë, ata më të vegjëlit. Në çfarë viti shkollor jeni me Ne jemi të dyja maturante. Siç duket kjo është një kulm ndoshta dhe për të vështruar dhe ecurin tuaj, apo jo, krahas procesit mësimor, veprimtaritë e gjallërojnë jetën në shkollë. Patjetër. Ne mezi presim çdo aktivitet i cili përgatitet për të zhvilluar. Personalisht po flas për vete dhe për Megin, mezi nuk presim dhe nuk kena refuzu alo asnjë aktivitet i cili na është ofruar për me marrë pjesë. Ju jeni dy të aktivizuara shumë, po të tjerë si ju ka? po ka Ka shumë, Ka sepse plot, me të vërtetë aty ka plot, por Megin dhe Angelën, me që i kemi edhe më të rriturat, i kemi na si krah të djathtë të aktiviteteve të na ndihmojnë edhe vajnë me një përkushtim edhe me një realizim shumë të mirë. do desha të dija sepse çdo hap që hedhet vështron në një hap tjetër. Edhe kur një aktivitet mbyllet, besoj se dëshira për të vazhduar atë është akoma më e madhe, sepse suksesi një veprimtarie të jep entuziazëm për të realizuar diçka tjetër, apo jo. Si e mendoni? Çfarë do të E mendoj që egoja përfitore është diçka shumë e mirë, të shtyn që të punosh sa më shumë dhe në momentin që një nga aktivitetet e realizuara arrin suksesin, arrin atë që na kena dashur me bë, arrin që me marr pëlqimin e tonëve, mezi nuk pret që të vi data aktiviteti tjetër që prapë ndëgjosh ato fjalët e bukura dhe të arrish suksesin e mëparshëm. çfarë do të organizoni së shpejti? Patjetër që aktivitetet nuk do të mungojnë edhe në vazhdim në shkollën tonë. Është edhe dita botërore e librit që kemi menduar për një aktivitet për ta zhvilluar në vazhdimsi. Ka plot edhe aktivitete Viti i tjera. ri? Patjetër. Patjetër edhe vitin e ri. Ne mezi nuk Ne presim. me njanë asnjë festë, asnjë aktivitet pa e zhvillu. Po, por edhe aktivitet tjetër, pavarësisht se do dhe pa kohë që të vi, është ai ditës së mësuesit, i cili do të jetë për mendimin tim mjaft i bukur dhe shumë herë më e arrir, duke marrë parasysh edhe ato boshllëqe që mund kemi lënë në aktivitetet e kaluara. Do t'i mbledhni të gjitha. Patjetër do të jemi të gjitha. Megi Froku besoj se do të kesh patjetër një hap tjetër, ndoshta tek jo vetëm tek jeta akademike në universitet, por edhe një aktivitet tjetër, apo jo? Por, besoj, shpresoj që do kena sa më shumë aktivitete në vazhdim. Ke dëshirë që të jesh një instrumentiste soliste? Soliste, po më pëlqen edhe ideja që që ka pas zysha jeme me bë trio, kuartete, duo, ose me marrë pjesë në përbanda, orkestre. Më thonë, për mu gjitha janë super të bukura, kështu që nuk ka Flauti është instrumenti që ti dashuron, do të thosh, apo jo? Çdo ditë studion. Po, normal, çdo ditë. Me orë të tëra. Ndërkohë që me dëshirën e këtyre nxënësve, besoj se mësuese e Mona merr gjithmonë një frymëzim të ri për të realizuar planet dhe projektet e saj. Patjetër, kur fëmijët janë ose nxënësit që e dojnë pjesën e artit, aktivitetet, ato të inspirojnë dhe të frymëzojnë më shumë për me punu me ta. Besoj se me gjithë grup moshat, duke filluar që nga më të vegjëlit, ato që janë në vitet e mesme të shkollës, edhe ato më të rriturit, kanë, si thuash, pistat e tyre të aktiviteteve, apo ja? Po. Unë shpresoj që gjëra të bukura ta gjallërojnë jetën shkollore, jo vetëm rezultatet e mësimeve, të cilat janë shumë të rëndësishme, apo jo, por janë elemente shumë të bukura të cilat mbesin në jetën tuaj si
gjëra shumë interesante dhe të veçanta. Si kur motivohen, njën të motivuar, dhe më thonë, ne mundohen dhe më thonë për shkollën që unë përfaqësoj sot, a John Karma, që mësimi është dhe më thonë që mos t'i hihet në hak, absolutisht, është shumë i rëndësishëm që mos t'i hihet në hak, por gjithmonë gjejnë kohën, një kohë, sa do të vogël, për me bë prova nga pak. Edhe i fillojmë gjithmonë, jo në momentin e fundit, mundojna nga pak që përpara, për shembull aktiviteti i festave të nëntorit, ka filluar rreth 1 muaj e gjys përpara organizimi për të realizuar. Besoj se bashkëpunimi me nxënës të tillë, siç janë Angela, Megi, shumë të tjerë që ju përmendni, ju jep një mundësi shumë të mirë për t'i realizuar. Patjetër, bashkëpunimi me nxënësit edhe me stafin aty. Është një staf i mrekullueshëm, cilët tanë janë për me bë sa më shumë që këto fëmijë promovohen në të gjitha fushat. Po prindrit vinë t'ju ndjekin, t'ju shohin, të dinë se cilat janë vlerat tuaja artistike. Tjetër që po nuk mungojnë as prindërit që t'jenë prezent aty. Edhe na duke pa që mësuesat tonë janë kaq të gatshëm edhe kaq të afërt me ne për me na animu për çdo aktivitet, edhe na frymëzohen ama shumë që me realizu diçka sa më të bukur. Neve në momentin që nuk i kena prindrit me vete, për ne ata janë aty sepse kena mësuesat tonë që kanë zënë vendin e prindrit dytë. Një duart rrokitje për këtë që thatë. Ju falenderoj shumë për këto emocione, për këto informacione, për këtë entuziazëm që ju keni për të realizuar gjëra të bukura, të cilat krahas mësimit dhe orës mësimit ju jep një frymëzim shumë të madh në shkollë për punën e mësueses dhe gjithë stafit, edhe drejtorinë natyrisht. Ju përgëzoj shumë, ju falenderoj shumë që ishit sot në studion Mirëmëngjes Shkodër dhe ju uroj gjithmonë ecuri të bukur në realizimin e aktiviteteve të tilla mbresëllanëse. Edhe ne të falenderojmë për ftesën. Ishit shumë i prit. Për ne nga ana juaj ishte një kënaqësi, paktën për mua që t'jena këto. Nuk e ndjem as pak atë sikletin. Po s'kapse. Ju falenderoj dhe gjithmonë sukses e paçi. Unë ju pres edhe herë të tjera me informacione të tjera, me ecuri të tjera të bukura që natyrisht lënë gjurmë në jetën tuaj shkollore. E natyrisht edhe shënojnë emra, mbresa, kujtime, stade tek puna e mësueses. E Mona Kraja. Ju falenderoj shumë edhe një herë. Faleminderit.